Përpunimi I kontenierëve në portin e Durrësit do të jepet me koncesion. Autoriteti Portuaj Durrës ka hapur një tender të ri pas prishjes së kontratës me koncesionarin e mëparshëm. Procedura është e kufizuar duke bërë që të kushtozohet pjesëmarrja në garë. Afati I dorëzimit të dokumenteve është 22 ditë. Fituesi do të përzgjidhet në bazë të ofertës më të ulët. Pra, do të fitoj ajo kompani që do të kërkoj më pak para për të kryer këtë shërbim. Si pas dokumenteve, firma fituese do të përfitoj 30 milion euro në 5 vjet për përpunimin e kontenierve. Pagesa nuk është e kushtëzuar nga mos realizimi I planit të përpunimit të kontenierve. Në kontratën e mëparshme, koncesionari paguam të 2% të xhiros vjetore si tarif ndaj autoritetit portual Durrës, ndërsa në koncesionin e shpalur nuk përcaktohet se sa të ardhurat do të përfitohen nga ky shërbim. Ndërko, për kompanin fituese është përgatitur dhe një inventar I mjeteve përpunuese si vincha, pirujnë kontenierës, apo makineri të tjera të rënda, disa prej të cilave, prodhimi viteve të fundit. Terminali kontenierëve në portin e Durrësit përfshin kalatën numër 6 me një gjatësi prej 300 metra linar dhe një sipërfaqe depozitimi 65.000 metër katror. Kapaciteti është 3.000 njësi, ndërsa gjatë gjithë vitit përpunohen rreth 150.000 kontenierë.